Ura e re e bunës me sa duket do të marrë shumë shpejt pamjen e urës së vjetër, natyrisht jo për mirë, por për keq, pasi kjo urë po shkon drejt degradimit dita ditës. Kjo urë ka nisur të shkatërrohet prej kohësh dhe pjesa e asfaltuar është qarë në shumë pjesë. Krijimi i gropave dhe dëmtimi i urës krijon një imazh negativ për drejtuesit e automjeteve, si edhe turistëve, të cilët janë të shumtë që kalojnë në këtë urë çdo ditë. Por pas një kohe të shkurtër mund të kthehet në një rrezik për lëvizjen e automjeteve, natyrisht nëse nuk do të ketë ndërhyrje. Tan këtë punë që është bërë me lan pasurgjam me dal jashtë lojet, kjo si përçen kërkuj, dietë e punë. Tash, mirë është, mu urë ma të bukur e ma të fort, s'ka pas atë herë, tash në këtë gjendje duhet me pas parasysh për çdo dëm që i bëhet. Po, normal që të shkojnë rase nuk në dorë kush me fjallë, që si ura më punës. Edhe s'ka më nuk kush dorë, se po shijet vete me fjallë, ku ka shku me fjallë. E tash në kohë, tash bon është ma punimet, si do të pas zjetë. Kjo urë është ndërtuar në vitin 2011 dhe që nga ajo kohë nuk ka pasur asnjë ndërhyrje në të. Ajo lidh qytetin e Shkodrës jo vetëm me vendin fshinj të Malit të Zi, por edhe vendet e Bashkimit Evropian.